Nga 1 tetori, pamfleti shkon edhe më afër publikut të Kosovës me një edicion informativ të dedikuar çdo ditë për zhvillimet kryesore të ditës dhe jo vetëm. Për Shqipërinë jemi në ora 17, për Kosovën ora 19. Pamfleti, media besnike e së vërtetës së pa kompromis dhe dritarja nga hyn drita që mban zgjuar publikun shqiptar. Zbulohen detaje dhe lëvizje të tjera rreth investimit të parave të korrupsionit në pasuritë paluajtshme nga Ilirmeta dhe Monika Kryemadhi, i njohur si çifti politik më i korruptuar në Ballkan. Fillimisht Ilirmeta kaloi të gjithë pasurinë e deklaruar në emrin e Monikës me qëllim që nëse një ditë do të vinte ora e drejtësisë të shpëtojë njëri, por edhe Monika Kryemadhi në pasurinë e krijuar me para të pista ka përfshirë maman dhe vëllain e saj me qëllim për të shpëtuar veprimet të drejtësisë. Sipas burimeve të sigurta, Monika ka bërë maman e saj pronare me letra të vilës në gjirin e Lalzit. Mamaja e Monikës ka punuar duke shitur perime në rrugën në qytetin Studenti, një punë kjo e nderuar, por që nuk mund të justifikojë pallate dhe vila. 400 metër katror ambientet pallatit në Laprak ka bërë letra sikur i ka ndëruar me vilën në gjirin e Lalzit. Nga ana tjetër, vet vila ka një vlerë më të madhe se i gjithë pallati, ku Monika pretendon me letra se ka 33% të pallatit që ka ndërtuar me burrin e Gentian Asulës, Gentian Sula, me të cilin dyshohet se ka ndërtuar edhe te kodra e diellit. Në përpjekjen vulgare për të kamufluar pastrimin e parave të pista, Monika Kryemadhi ka implikuar edhe vëllain e saj, për të cilin thotë se i ka falur 700 metër katror tokë në vendin ku ka ndërtuar pallatin. Fillimisht Monika e ka deklaruar pallatin në emrin e saj, duke bërë letra sikur 700 metër katror tokë i ka falur vëllai dhe 500 metra katror të tjera i ka bler gjoja me kredit, duke lidhur më pas një kontrat me Gentian Sulën për të bërë ndërtesën. Emërimi në krye të Alpetroli ish krye bashkiaku të fjerit baftjar Mehmet Zeqaj, dajo i besës së Tajvanit, nuk është dëshirë për të ndryshuar punët në këtë kompani grop e zezë korrupsioni, ku në 20 vitet e fundit janë ndërruar 13 drejtor të PS-s, PD-s, LSI-s e 6 të rilindjes, por është skemë e tij për ta futur kompaninë Alpetrol në dorën e një xhambazi me përvojë pazaresh të pista si baftjar Zeqaj, drejtues për 3 vite në bashkim Patos, 4 vite në Këshillin e Qarkut Fier dhe për 12 vite në kryet bashkisë Fier deri në 2015. Rama tentoi të rikandidonte për mandatin e 4-të, por e ndaloi ultimatumi i SBA-ve për shkak se baftjar Zeqaj është skeduar si pjesë e grupit mafioz Medi Ushqimia në Fier, të cilëve u ka dhënë në përdorim 245 pasuri, troje objekte falas për 99 vjet dhe 80% të tenderëve të bashkisë Fier. Rama e riktheu në kryet PS-së Fier në qeveri si 6 vite pas gjykimit për falsifikim e mashtrim zyrtar me 1650 kredi banesa sociale, dënuar me 2.6 vite burg, por shpëtuar nga gjyqtarja Egerta Maksim Hysi. Si përfituese nga kjo supervjedhje, banda e trafikantëve dhe rilindjes në Fier, komanduar nga Ruçi, Bushajt, Qimet, Kajollët, Xhaferllarët, Nalbanët dhe Sulajt, ja kanë mbushur mendje Ramës se emërimi i baftjar Zeqaj drejtor në Alpetrol me mbështetjen e tyre do garantoj vota si i marrë socialistë e joshje të 3500 punëtorëve të kësaj kompanie. Qeveria shqiptare me udhëzim numër 31 datë 13/8/2020 të ministres së ekonomisë financave Anila Denaj tregon se është në hall për fuqi punëtore për indërtimin, të cilën po e kërkon jashtë kufive. Bën përshtypje fakti se udhëzimi është firmosur më 13 gusht, por është publikuar më 25 shtator, dhe fakti se jashtë funksionit të saj udhëzimi është nxjerrë nga ministria e lekëve, kur duhet ta bënte ministri i rindërtimit. Nga mungesa e fuqisë punëtore brenda Shqipërisë, qeveria po lyp punëtor ndërtimi nga Kosova, Mali, Zi, Bosnia, Serbia e Maqedonia. Madje e mos u çuditni, por fton edhe punëtor nga SBA dhe vendet e BE-s, jo se nuk kanë krah të lirë pune e specialistë në Shqipëri, sidomos në zonat ku bëhet rindërtimi, por sepse sipas disa personave që u është bërë ofertë për punë, rezulton se oligarkët ofrojnë paga sa të sanitarëve e rojeve të punësuar në shtet. Madje nuk ofrojnë asnjë kusht tjetër strehimi dhe ushqimi me financim shtes, për shembull për punëtorët nga rrethet, ndërsa qeveria këtë krizë për punëtor po e paraqet sikur është okazion dhe jo lypje nga halli. Ditën e premte në Maqedoninë e Veriut është arrestuar Sajmir Taullahu nga Lushnja për llogaritë të drejtësisë së Zvicrës si person i shpallur në kërkim ndërkombëtar për trafik droge. Tashmë Sajmir Taullahu është i prangosur në shtetin fqinj dhe do t'i dorëzohet drejtësisë zviceriane, ndërkohë që në Shqipëri ishte person i lirë. Merrte licenca grande bujësore si fermer nga Ruli, Panariti, Peleshi e Çuçi dhe bënte biznes me karburante, servise, restorante e tjerë. Ai ushtronte aktivitet VIP në sy të organeve të policisë, Interpol Albania, SHIS dhe agjensive të tjera antikrim, madje sa herë akuzonin si trafikant vrasës e drejtues bande krimi. Taullahu dilte në media dhe sqaronte pastërtinë e tij ligjore. Drejtësia e Zvicrës qysh prej 18 muajve ka bërë kërkesë ndërkombëtare dhe në Shqipëri si pjesë e Interpolit dhe e ka përsëritur 9 herë gjatë kësaj periudhe me kujtesën për gjurmimin, zbulimin dhe arrestimin e trafikantit Sajmir Taullahu, por ai nuk arrestohej sepse persona me pushtet politike shtetëror të nivelit të lartë të lidhur me krime e interesa ekonomike me të nuk i lejonin kokat e shërbimeve policore të urdhëronin zbatimin e kërkesës ligjore të drejtësisë zviceriane. Ish presidenti Alfred Mojsiu analizon ecurinë e reformës në drejtësi. Mojsiu ngre shqetësimin e ngadalësisë së procesit dhe sipas tij ecurinë e reformës ka diçka që çalon. Pritshmëritë e shqiptarëve, thot ai, nuk janë përmbushur. Ishkreu i shtetit vënë në dukje se deri tani nuk ka asgjë konkrete nga institucionet e reja dhe se është koha që këto të fundit të veprojnë e të japin rezultatet ndaj tre moshave që e futën vendin në qorrë sokak prej 30 vitesh. E gjithë reforma në drejtësi, Mojsiu, ti duket njëjtë si ti hedhësh ujë rakisë.
Presidenti Meta vazhdon të përcjellë mesazhet e tij politike duke u kamufluar me analizat e personaliteteve të nderuara, si në rastin konkret profesor Bajram Hysa. Demokracia nuk mund të sajohet, demokracia kërkon energjinë e të rinjve, ndryshe ajo zvetnohet. Pa një pjesëmarrje aktive të popullsisë në tërësi dhe të rinjve në veçanti, demokracia do të mbetet e mangët dhe e brisht. Kjo është një detyrë urgjente, vetëm kështu ata do të luajnë plotësisht rolin e tyre si qytetar, vetëm kështu ata do t'i gëzojnë lirisë dhe dinjitetit. Por që të realizohet kjo duhet funksionojë edukimi, shkruan Meta, ku qarta zifton për një bashkim e ngritjet shqiptarve kundër qeverisë së rilindjes. Pasi Rama u mburr me shifrat e punësimit, ka reaguar menjëherë Partia Demokratike. Kjo e fundit përmesisht deputetes Jorida Tabaku thotë se prej 7 vitesh premtimet e Ramës janë të pambajtura dhe sot nuk ka asnjë njerëz të vetëm që ta besojë. Tabaku demaskon Ramën duke i përplasur realitetin e qeverisjes së tij, ku jo që nuk i ka rritur shifrat e punësimit, por përkundrazi i ka ulur ato. Koha për ndryshim po vjen, koha për zgjedhur po afron, thotë Partia Demokratike. Dy javë pas nisjes së shkollës, 160 mësues dhe mbi 100 nxënës janë infektuar me koronavirus. Ky është bilanci që denoncon Partia Demokratike, teksa akuzon qeverinë se nuk ka marrë asnjë mas për të ndërprerë zinxhirin e infektimeve. Arsyeja për numrin e të infektuarve, sipas ish deputetes Albana Vokshi, është mungesa e testimeve dhe fsheja e të infektuarve me urdhër qeverie. Gjithashtu në shkolla ka pasur probleme me mos respektimin e protokollit të sigurisë, ujit të pishëm, mungesës së dezinfektimit dhe mbi ngarkesës së mësuesve. Partia Demokratike thotë se teksa gjendja është alarmante, qeveria e Ramës është fokusuar te fushata elektorale. Kryebashkiakja e Shkodrës Voltana Ademi ka reaguar pas padisë që i ka bërë Këshilli Bashkiak. E ndodhur në shtëpi ku është në kushte karantine për shkak se është e infektuar me COVID-19. Ademi thotë se ende nuk është njohur me objektin e padisë, por garantoi se është e qetë në ushtrimin e detyrës me korrektes. Shkak për padinë ndaj Ademit është bërë një vendim 29 majit për zëvendësimin dhe emërimin e anëtarëve të Këshillit Mbikëqyrës të klubit futbollit Vllaznisë. Sipas këshilltarëve socialist në këtë bashki, Voltana Ademi ka ushtruar një kompetencë që i takonte Këshillit Bashkiak. Disa ore shi intensive shiu shoqëruar me stuhi krijuan probleme të mëdha në shumë qarqe të vendit, përmbytje, rrëzime pemësh, dëme materiale në godina të ndryshme, vështirësi në qarkullimin rrugor, mungesë energjie elektrike e të tjerë. Duke marrë shkas nga situata e rënduar, por edhe parashikimi i meteorologëve për vazhdimin e motit të keq në të gjithë territorin, policia rrugore ka shtuar prezencën e shërbimeve në të gjitha akset dhe apelon të gjithë drejtuesit e mjeteve të bëjnë kujdes, pasi ka prezencë të ujit në disa akset të vendit. Gjithashtu një vëmendje e veçantë duhet të tregojnë edhe këmbësorët, pasi për shkak të rreshjeve dhe të errësirës, rreziku është i madh. Pas arrestimeve të bujshme në Kosovë ka reaguar vetë gjykata speciale, kjo e fundit sqaron pastisjet dhe arrestimin e zotit Gucati, për cilin thotë se është penalisht përgjegjës për friksimin e dëshmitarëve për hakmarrje dhe për shkeljet fshehtësisë së procedurës. Arrestimi i tij është i nevojshëm prej rrezikut të arratisjes, thuhet në komunikatën e dhomave të specializuara. Kryerja e të njëjtave vepra penale në bashkautorësi besohet se çoi edhe në shoqërimin drejt Hagës të nënkryetarit të organizatës së veteranëve të UÇK-s Nasim Haradinaj. Aksioni e uleksit në zyrat e OVL-s së UÇK-s zgjati për më shumë se 8 orë dhe prokurorët e specializuar konfiskuan prova nga kompjuteret e organizatës. Grupimet politike në vend, të udhëhequra nga ish-pjesëtarët e luftës çlirimtare, e konsideruan të panevojshme bastisjen e papritur të forcave ndërkombëtare. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti ka reaguar pas aksionit e uleksit në zyrat e OVL-s së UÇK-s, ku u arrestua kreu i veteranëve. Hoti tha se qeveria e tij konsideron veprimet e dhomave të specializuara që burojnë nga detyrimet dhe përgjegjësitë e tyre ligjore dhe kushtetues dhe duhen konsideruar si veprime të pavarura të drejtësisë. Hoti thotë se qeveria e Kosovës beson se drejtësia është mbi të gjitha dhe se duhet respektuar plotësisht. Europa është në alarm për shkak të valës së dytë të infektimeve me COVID-19. Me mira raste të reja po regjistrohen çdo 24 orë nëpër shumë vende të kontinentit të vjetër. Në këto kushte shumë shtete janë në prag të implementimit të izolimit të dytë në nivel kombëtar, ndërkohë masat kufizuese janë rikthyer në shumë vende prej disa ditësh tashmë. 25 persona kanë humbur jetën në Ukrainë pasi një avion luftarak është përplasur gjatë stërvitjes. Mediat e huaja thonë se avioni ka shpërthyer në flak pas përplasjes dhe përpasoj ka shkaktuar 10 viktima. Autoritetet ukrainase po punojnë për të bërë të mundur zbardhjen e shkaqeve të aksidentit të rëndë. Mos e besoni po deshët, por një mi gjigant afrikani është dhënë një medalje ari prestigjioze për punën e tij në zbulimin e minave toksore. Magawa kanë uhatur 39 mina toksore dhe 28 municione të pashpërthyera gjithsej. Bamirësia veterinare e Mbretërisë Bashkuar i ka dhuruar atij medaljen e artë për devotshmërinë ndaj detyrës në vendodhjen dhe pastrimin e minave toksore vdekjeprurëse në Kambodxha. Brejtësi 7 vjeç u trajnua nga organizata Bamirëse, regjistruar në Belgjik, apo e zhvendosur në Tanzani. Nga 1 tetori, Pamfleti shkon edhe më afër publikut të Kosovës me një edicion informativ të dedikuar çdo ditë për zhvillimet kryesore të ditës dhe jo vetëm. Për Shqipërinë jemi në ora 17, për Kosovën ora 19. Pamfleti, media besnike e së vërtetës së pa kompromis dhe dritarja nga hyn drita që mban zgjuar publikun shqiptar.